Katar, shiko, fakti që janë liderët e Hamasit aty, apo ka ndonjë impakt? Ka ekzistojnë gjithmonë shtete, por shiko, Turqia nuk mund ta kishte këtë rol pasi Erdoani më tonë synon të jetë një ndër liderat kryesor, influencus ose një lloj udhëheqësi geopolitik dhe shpirtëror i botës muslimane, duke përfshirë dhe atë botën arabe. Prandaj qëndrimet e adoptuara me karakter politik dhe fetar, në anë e tij domethënë e larguan mundësinë që Erdoani të ishte mediatori kryesor dhe Turqia si në rastin e Ukrainës. Po, edhe Katari nuk Katari është një vend më i vogël se më i vogël se Turqia dhe është një vend që ka pas janë disa vende arabe. Po, dhe është vend musliman, nuk ka pasur kurrë. Jo, po ka pas marrëdhënie shumë të mirë. Jo, janë nga ato vendet muslimane, të cilat arabo muslimane që kanë funksionojnë në gjendje ambiguiteti. Bajnë raporte me botën muslimane, mandje subvencionojnë atë, si rrjedhoje pasurive nëntoksore, nga ana tjetër, bajnë marrëdhënie pragmatike me vendet e perëndimit, kryesisht me Shtetet Bashkuara, dhe kanale komunikimi me shtetin Izraelit, sidomos në botën e shërbimeve të inteligjencës. Dhe këto premisa e katapultuan Katarin si një fuqi mediatore, pra një lloj katalizatori, ose përçuesi mesazheve, si dhe shteti mediator kryesor, për mbritjen në këtë armë pushim ose për vazhdimsinë e procesit që quhet by proxy me ndërmjetësi të negociatave ose të dërgimit të mesazheve. Pra në shtetet caktuara, jo në përmasa të mëdha, shtetet në përmasa të mëdha janë të mbrojtura me psikoza të tjera dhe i atribuojnë vetes një mision edhe më të madh, qoftë kombëtar, qoftë dhe ndërkombëtar. Katari është shteti pragmatik që mban marrëdhënie që quhen solidariteti me Amasin dhe me botën arabe, po ka dhe marrëdhënie pragmatike me Shëban dhe me Izrael.